është e sigurt që mosimdhënësit nuk do të testohen. Mirë po, qeveria po planifikon vlerësimin e performancës së tyre në bazë të së cilës edhe do të shpërblehen. Në një draft dokument të siguruar nga Klan Kosova, Ministria e Arsimit nuk parashek ndëshkime për mësuesit që kanë performancë të dobët. Në qëllimet strategjike të Ministrisë e Arsimit, që është pjesë e programit qeveritar, theksohet krijimi bibliotekave për mësuesit e të gjitha komunave, derisa programit për përgatitjen fillestare të tyre do t'i përmirësohet cilësia. I njëjti dokument parashek edhe shujtën falas për të gjithë nxënësit kosovar të nivelit 1-5 dhe ndërtimin e qerdheve. E në këto të fundit planifikohet gjithë përfshirje, derisa familjet në nevojë do të lirohen nga pagesa. Mbështetje financiare plani qeverisës për arsim garanton edhe për fëmijët Rom, Ashkali e Egjiptas. Aty parashihet edhe përmirësimi menaxhimit të provimit të maturës dhe testit të arritshmërisë, derisa në krejt sistemin arsimor parashihet transformimi digital i materialeve mësimore. Politika tjera sipas këtij dokumenti që nuk është final janë miratimi i ligjit për arsimin e lartë, miratimi i ligjit për Agjencinë e Kosovës për akreditim, për tekste shkollore, ai i strategjisë për digitalizimin e sistemit të arsimit, si dhe miratimi i ligjit për edukimin në fëmirinë e hershme. Përveç kësaj janë planifikuar edhe krijimi i këshillit të ekspertëve për arsimin e lartë dhe atë parauniversitar, rishikimi i normativit për personelin arsimor dhe rritja e numrit të grave në pozita udhëheqëse. Në arsimin universitar gjithashtu parashihet të vihet kontrolli antiplagjiatur.